Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden ka deklaruar pas një takimi me liderët evropian në Bruxelles se presidenti rus Vladimir Putin e ka nënvlerësuar vendosmërinë e perëndimit para se të niste pushtimin e paprovokuar të Ukrainës. Biden po ashtu tha se NATO do të përgjigjej nëse Rusia do të përdorte armë kimike në Ukrainë. Sipas tij, presidenti rus nuk e ka menduar se shtetet perëndimore do të ishin të unifikuara në vendosjen e sankcioneve dhe mbështetjen me armë për forcat ukrainase. Biden u tha gazetarve gjatë një konference në Bruxelles se pushtimi rus i Ukrainës ka ndërtuar unitet më të madh brenda NATO-s, Bashkimit Evropian dhe grupit të 7 vendeve më të industrializuara. Ai shtoi se ai mendon se Rusia do të duhej të përjashtohej nga grupi G20. Ai tha se kjo çështje është ngritur gjatë takimit me liderët botëror në Bruxelles. Sipas presidentit Biden, NATO do të përgjigjej kundrejt çdo përdorimi të armëve kimike dhe natyra e përgjigjes do të varej shumë nga natyra e përdorimit. Rusia ka nisur pushtimin e paprovokuar të Ukrainës më 24 shkurt. Deri më tani SBA-ja dhe BE-ja, por edhe shtetet e tjera, kanë vendosur një sër pakosh të sankcioneve ndaj Moskës.